në studio është drejtori I postës shqiptare, zoti Majlind Lazim, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjetëm. Ju ftuam sepse kohët e fundit ka një situatë mes jush të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike. Çështja është tek faturat të cilat ka njerëz që thonë I kemi paguar në sportelet e postës dhe nuk figurojnë. Si është situata? Në fakt, u besoj që është duhet shtruar pak më ndryshe. Vërtet është që ka të bëjë me shërbimin e pagesës energjisë elektrike ndaj kompanisë Oshe, e cila në fakt mund bëhet në dy opsione, ose pran zyrave të kujdesit të klientit, ose pran postës. Dhe kjo ka qenë një marrëveshje e cila është lidhur që 2006, në atë kohë në fakt ishte keshi dhe pastaj u nda në tre kompani, ose Sh, ose T dhe kesh. Kështu që në 2006 atë posta shqiptare mbi bazën e marrëveshjes që ka me Oshën aktuale, kryhen, si thua, pagesat të cilat klienti I bën në zyrat postare, dhe posta këtë pagesë transferon në llogarinë e Oshës. E vërteta është që në fakt edhe deklaratat e mia që kanë qenë para dy ditëve, pikërisht ka pasur në fokus një lloj sqarimi ndaj qytetarëve për të qenë sa më transparent dhe sa më drejt për drejt, për disa shqetësime që ne kemi marrë kohët e fundit për shkak se ka edhe një vërtet tjetër që ka një akson të qeverisë në nivel kombëtar ndaj abuzimit me faturën e energjisë elektrike dhe ndaj kujdo tjetër që s'ka paguar debitore të tjerë. Kështu që në këto kushte, neve kemi ngritur grupet e punës për bashta, që tashmë u besoj dhe nga vetë administrata dhe menaxhimi, nivelli më I lartë menaxhimit të Oshës është pranuar që kemi një grup pune rakordimi, I cili bën këto rakordime nivel filialesh, pra në përdek, kudo ku ka ankesa, dhe nivel qendror çdo ditë. Neve nga gjithë këto, po themi, anketa që kemi marrë, nga qytetarë të cilët realisht kanë bërë pagesën në zyrat postare, e vërteta që ndronë që një pjesë e mirë të tyre, në fakt, ne kemi udhë xhirime të cilat ka kaluar ndoshta që në vitin 2010, apo 2011, apo 2009, në llogari të kompanisë në atë kohë që shpëndare. Gjë që po verifikohet që një pjesë e mirë të tyre dhe tashmë dhe kompania Oshe ka pranuar, nuk janë figuruar në sistem. Pra, disa qytetarë që kanë paguar në postë, posta ka marrë të para dhe i ka çuar pra për llogaritë të qesh shpëndarjes në atë kohë, apo Oshe sot, por e vërteta është që nuk është bërë shkarkimi sistem dhe fatkesisht ato figurojnë akoma debitor. Unë besoj që patjetër, unë besoj që edhe sqarimi që bëri kompania Oshe fillimin ditë më pas deklaratës që bëri posta shqiptare, për deklaratës që unë bëra ditën e diel, ishte një sqarim I cili ishte rëndësishëm dhe korrekt, sepse është rëndësishme çdo qytetar të gjejë zgjidhje. Neve pavarësisht se ku ndahet përgjegjësia mes dy kompanive publike, e kemi konsideruar të udhës që çdo qytetar I cili vjen tek posta shqiptare nëpër filiale të merr një përgjigje, duke I dhënë dispozicion të gjithë këto, po themi, faksimilet apo kopjet e faturave, mandat pagesave, sikurse do duhet që qytetari të dëshmojë që ka vulën e librezës, pra nga punonjësja postare në këtë rast nga sportelistja. Kështu që mbi 95% të rasteve që ne po I grumbullojmë sot, çdo ditë më tepër, fatkeqësisht janë këto kategori. Qytetarët që kanë paguar dhe ne kemi bërë pagesën në kompaninë përkatëse, pra në kompaninë në atë kohë që shpëndarja apo Oshë. Dhe diku pagesa ka humbur atje, por qytetari nuk duhet të ripaguaj, kjo është ideja. Absolutisht jo, dhe neve po ndihmojmë çdo qytetar në mënyrë që kushdo, madje vetë kompania Oshe ka kërkuar që kushdo që konfirmon këtë mandat pagese, do hiqet nga po themi lista debitorëve dhe do quhet tashmë një qytetar I thjeshtë. Sa në total I këtyre gabimeve, le të themi. Kjo është diçka që duhet verifikuar bashkarisht. Për neve, siç thash, mbi 95% të rasteve është ky rast. Pra po them, rastin konkret në Shkodër janë rreth 290 veta. Në Durrës ne kemi për momentin rreth 101 abonentë të cilët ne mund t'ja konfirmojmë atyre me gjithë dokumentacionin përkatës që kanë bërë këto pagesa dhe ky dokumentacion patjetër ne kemi dërguar tek filiali përkatës apo degën përkatëse Oshës, sikurse edhe në degën qendrore. Pra, ky grup I punës përbashkët mes postës shqiptare dhe Oshe, po rakordojmë që në fund të janarit të gjithë këto shqetësime padyshim që do marrë një përgjigje totale, mbi bazën ndoshta unë gjykoj të arsyeshme që do bëjmë dhe një marrëveshje shtesë apo të re, ku padyshim që ajo që ka punohet konkretisht është që çdo pagesë do bëhet përmes sistemit online dhe neve kemi në zyrat tona internet ku qytetari që bën pagesa në kohë reale për gjysore diferencë I kalon në sistem Oshës. Për momentin pra po punojmë për këtë zgjidhje sepse kjo ishte zgjidhja më ideale ku qytetari që paguajnë postë, në momentin që bën pagesën direkt del në sistemin e Oshës dhe ato nuk figurojnë debitor.
Deri tani, cili është qyteti më i prekur, le të themi, apo zona më e prekur me paregullsi të kësaj natyre? Jemi akoma në verifikime. Pra, kemi disa raste, siç tha dhe vetë në drejtatën e saj Oshe, ku neve po bëjmë si mbi bazë qarqesh, ne kemi 15 filiale në gjithë Shqipërinë. Çdo filial të paktën deri nesër është dhënë instruksioni që të përpilojnë të gjithë ankesat që kemi marrë, në mënyrë që këto ankesa, mbi bazën e dokumentacionit që ne posedojmë që nga viti 2006 tutje, ti vëmë në dispozicion të kompanisë Oshe, në mënyrë që ato ta kenë më të lehtë për të sqaruar qytetarët, sepse është e vërtetë që situata e Kokeshi ishte situash një strukturë përbashkët. Sot vërteta është që ka pasur një ristrukturim disa herë. Ne thashë njëherë, problematika më e madhe kështon vitë 2010-2011, pra nga vitë 2006-2013 është pothuajse 96% të rasteve, por 2010-2011 është viti ku realisht ne shikojmë që ka pas problematika në shkarkimin e sistemit në atë kohë të shpërndarjes. Ka raste kur qytetarët kanë bërë pagesën, mund të figurojnë në librezën e dritave, mirë po nuk figuron në asnjë vend tjetër që është bërë kjo pagesë. Mund të ketë humbur mandatar kërkimi. Ndoshta edhe qytetari e humbet, njerëz jemi, mund të humbasë edhe fatura e qytetarit, mund të griset të libreza e dritave, le të themi. Ka një gjurmë diku që ai të vërtetoj që ka bërë pagesën? Patjetër, neve përveç kundra faturës që kemi, kemi edhe udhët xhirimit për qytetarin përkatës, për klientin përkatës në kohën kur e ka bërë. Kështu që disponojmë të dokumentacione. Vetëm në raste kur ka pasur abuzim dhe ne tashmë i kemi bërë publike, që i takojnë kryesisht tash viteve 2007-2008, ku ish punojës të postës, mund të kemi përvetësuar po themi këto pagesa, sidomos zonat rurale, ku realisht kuptohet nuk kemi një sistem online i cili bën këtë lloj integrimi, dhe neve, siç e kemi bërë publike, çdo qytetar i cili ka këtë rast, do duhet që të kompensohet dhe ne do të kompensojmë këtë përmes postës shqiptare, këtë parë do kaloj në llogaritë të Oshës në mënyrë që qytetari mos penalizohet. Pra, po këta janë shumë pak raste, krahasim me shumicën e rasteve që thash ka të bëjë me çështjen e futjes në sistem dhe shmangjes, sikur si rasti i kamat vonesave, që unë besoj edhe kompania Oshë e konfirmoi që kur ka pasur kamat vonesa paguar me vonesë nga qytetarët, tashmë do marrë përsipër që të korrigjojë sistemin dhe këto mos figurojnë më debitor. Kështu që në këtë përpjekje përbashkët mes dy kompanive publike, neve po bëjmë çështë e mundur të ndihmojmë dhe Oshën në këtë këndvështrim, në mënyrë që rast pas rasti të sqarohet dhe deri në fund janarit psiot kemi një zgjidhje totale për çdo ankesë që sot figuron në sistem. Ka pasur raste abuzimi dhe nga punonjësit e postës. Do të ketë dëmshpërblim për qytetarët? Patjetër. Paratë të cilëve janë abuzuar nga punonjësit? Atëherë, gjithasaro edhe një herë, neve kemi evidentuar që nga viti 2006 deri në vitin 2013 figurojnë një sër rastesh ku tashmë ish punonjës ose punonjës postës kanë bërë abuzim përkatëse kryesisht në zonat rurale. Prandaj tyre janë marrë masa. Një pjesë e tyre tashmë figurojnë edhe me kallëzime penale, po këtu nuk do ndalemi, sepse ne do vazhdojmë edhe me paditë civile, që do thotë do kërkojmë që është e mundur likuidimet që ato disponojnë si asete, në mënyrë që të kompensohet këtë dëm për kompaninë postës shqiptare, por derisa kjo të ndodhë, ne marrim përsipër pas një lloj akt akordimi që do bëjmë me Oshën, në mënyrë që të kompensojmë më njëherë këto qytetar, dhe Oshë normalisht këtë detyrim tuaj njeftë të qytetarëve, sepse do kompensohen nga posta. Pra ne marrim përsipër për çdo dëm që është shkaktuar. Patjetër, patjetër. Për të ardhur me dokumentacion përkatës të ju për të dëmshpërblyer. Sikurse ne kemi dokumentacionin përkatës tonim, ne po bëjmë grupe pune në gjithë filialet për të evidentuar pikërisht këto raste dhe në rast se kjo është e vërtetë, ne do bëjmë masa që kompensimi qytetarëve bëhet, pra do paguajmë në llogaritë të Oshës pikërisht për klientët përkatës në mënyrë që mos penalizojnë ato qytetar. Sikurse thash, 95% e rasteve e vërteta është që ka të bëjë me shkarkimin e sistemit dhe me kapadhonesat. Qartë, duke qenë se ka një lloj le të themi amullie, sepse ka pasur mos rakordim faturash, mos rakordim pagesash, qytetarët duke ndoshta të tërhequr dhe shkojnë drejt te Oshë për të paguar, ne sapo pam që në përrethe ka një fluks të madh sportele jo aq shumë, shërbimi lë shumë për të dëshiruar. Ju ofroni mundësinë qytetarëve që të paguajnë dhe mos të humbasin më gjërat rrugës? Tani, e vërteta është që nga viti 2012, posta shqiptare ofron këtë shërbimin e pagesave të energjisë elektrike, përmes në zonat urbane, në qytete kryesisht, ne kemi sistemin që tashmë është integruar me sistemin e Oshës. Që do thotë, çdo qytetar, pra çdo sportelist ka një kompjuter përpara, shkon në sportelin e postës dhe figuron, po themi, shifra përkatëse ku duhet bërë pagesa. Kështu që kjo në kohë reale, brenda të ditës nesërme, kjo pagesë figuron edhe në llogaritë të Oshës dhe figuron në sistemin e saj. Pra, po të shikohet, neve kemi me 10.000 qytetarë që tashmë e paguajnë
si thua faturën gjithë elektrike dhe s'ka pasur probleme dhe s'do ketë probleme. Kështu që po flasim për këtë situatën ku deri 28 shkurt është ai aksioni strategjia kombëtare që shpalli kryeministri në fund vitit të kaluar, ata që kanë kamat vonesa që duan t'i paguajnë gjithse të gjitha do të ketë një minus 80% etj etj, pra do ketë fluks njerëz që do duan gjithë mënyrën e tyre për të paguar. Neve po bëjmë çështë mundur që përmes një marrëveshje të re deri në fund janarit, me mirëkuptimin e kompanisë Oshe, të ketë mundësi dhe posta shqiptare që të ofrojë këtë shërbim që përpes jo vetëm pagesë mujore të bëhet në postat tona, pra në zyrat postare, por të ketë mundësi qytetarët që edhe kamat vonesa, të cilat do jenë me një pjesë fjalë, një pjesë raste do jetë si thua reduktuara, të kenë mundësi ta bëjnë pranë postës në mënyrë që fluksi i tepërt të ketë lloj shpërndarje, duke qenë se posta shqiptare ofron të shërbim në 300 zyra të paktën. Qartë. Unë ju falenderoj shumë zoti Lazimi për gjithë informacionet që ndan, natyrisht që janë informacione me vlerë, sidomos për ata që kanë disi probleme me pagesën e energjisë elektrike. Ishim me drejtorin e Postës Shqiptare, zotin Melind Lazimin.